Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shio. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 24 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare 1-9 metër për sekond në drejtimin vepërendimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 18 deri 23 gradë Celsius, Kukës 11 deri 14 gradë Celsius, Peshkopi 11 deri 14 gradë Celsius, Tiranë 19 deri 20 gradë Celsius, Durrës 21 deri 22 gradë Celsius, Kavaj 21 deri 23 gradë Celsius, Elbasan 17 deri 21 gradë Celsius, Berat 16 deri 20 gradë Celsius, Korçë 11 deri 19 gradë Celsius, Vlorë 19 deri 24 gradë Celsius, Gjirokastër 14 deri 23 gradë Celsius, Saranë 17 deri 22 gradë Celsius.